Ajde. Islam në Republikën e Maqedonisë së Veriut, Reisul Ulema Hafiz Shakir Fundi Fetaj, i nderuar mufti i Republikës së Kosovës Magjistër Naim Efendi Ternava, shumë i çmuar i kryetari i komunitetit musliman shqiptar në Zvicër Hafiz Nehas Efendi Alia, i nderuar zëvendës ministri i Arsimit dhe Shkencës në Republikën e Maqedonisë së Veriut Profesor Dr. Muzim Aliu, i nderuar mufti i mëftinisë së Kërçovës Qamil Efendi Rushiti, të respektuar mëftin të riasetit të bashkësisë fetare islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe antar të riasetit, i nderuar kryetar i komunës së Kërçovës Zotri Fatmir Dehari, i nderuar kryetar i komunës së Vllaznicës Zotri Ali Ajavski, shumë i çmuari lideri Bashkimit Demokratik për Integrim Zotri Ali Ahmeti, i nderuar drejtori i Institutit Albanologjik në Prishtinë, profesor Hysen Matoshi, i nderuar akademik Fetime Hediu, i cili është edhe autor i disa librave të akademik Hasan Kaleshit, i nderuari akademik Muhammed Mufaku, i cili na nderon me prezencën e tij sot, i nderuar kryetar i kuvendit të KMSH-s në Zvicër, Zotri Azil Jusufi, të nderuar doktor Irfan Morina dhe akademik Esat Durakovic, i respektuar doktor Sadik Mehmeti, i nderuar drejtor i shtëpisë botuese Dija, profesor Kujtim Lepaja, të nderuara mediume, televizioni Uskana, Gurra, TV21, që përcjellni aktivitetin e përurimit të veprave të akademik Hasan Kaleshit, shumë i çmuar dhe nderuar drejtori Pallatit të Kulturës, Zotri Mazdan Osmani, të nderuar drejtues dhe drejtor të institucioneve në nivel lokal, të dashur vëllezër dhe motra, mirë se keni ardhur në këtë event të përurimit të veprave të akademik Hasan Kaleshit. Natyrisht është ky një aktivitet që ne e bëjmë pakës për aq shumë sa bëri Hasan Kaleshi për opinionin dhe për ne. Unë duke mos marrur kohë, fillimisht ftoj mëftiun dhe mëftinisë së Kërçovës, Qamil Efendi Rushiti, për ta shpallur të hapur këtë event dhe për t'ju përshëndetur juve. Bismillahirrahmanirrahim. Në emër të Allahut, mëshiruesit, mëshirëbërës. Të nderuar kryetari i Bashkisë Fetare Islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut, Reisul Ulema Haxhi Hafiz Shakir Efendi Fetahu, të nderuar kryetari i Bashkisë Islame të Republikës së Kosovës, Mufti Naim Efendi Ternava, shumë të nderuar udhëheqës i politikës shqiptare në vendin tonë, në Maqedoninë e Veriut, kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim, Zotri Ali Ahmeti, të nderuar kryetari i komunës Kërçovës, Fatmir Dehari, të nderuar kryetari i komunës Vllaznicës, Ismail Jauski, shumë të respektuar kolegë të mi mufti nga qytetet e Republikës Maqedonisë së Veriut, të nderuar profesor akademik, të nderuar drejtori Institutit për Studim Islam në Prishtinë, Zotri Sabri Majgora, të nderuar të pranishëm, kam shumë derë dhe kënaqësi që uroj mirë se ardhje në këtë aktivitet tonin të përbashkët me rastin e 100 vjetorit të lindjes akademik Hasan Kaleshit. Ky përvjetor dallon nga tjerët për arsye se para vetit kemi një përmbledhje të veprimtarisë së tij shkencore dhe atë në 8 libra, dhe profesorët thonë me mundësi që këto të shtohen, nga se për të rrëmbullaksuar krejtësisht veprimtaria e tij, ndoshta ky numër do të duhet edhe të dyfishohet. Ky
Kjo veprimtari del në dritë falpunës së përbashkët dhe të paloqshme, të njerëzve të cilët bashkjetuan dhe bashkvepruan me Hasan Kaleshin. Profesor Fetim Ediu, Muhammed Mufaku, Esad Durakovic, e kështu me radhë. Vetë fakti që kemi para vetit disa veprat Hasan dhe atë në disa gjuhë, na dëshmon për kapacitetin e tij intelektual dhe ngritjen shkencore. Sot e tutje, opinioni shqiptar, por edhe ai më gjë, do të ketë mundësi që shumë sakt dhe objektivisht të njoftohet me jetën dhe veprimtarinë shkencore të akademik Hasan Kaleshit. Interesi që ne shfaqim si mëftini e kërqonës, respektivisht si basi fetare islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut, nën patronazhin e së cilës organizohet edhe ky takim. Për ndihmuar daljen në ditë në dritë të këtyre veprave, ishte ideja që asnjëherë nuk do të mundemi të ecim suksesshëm drejt të armës, për derisa nuk them kokën mbas e të shohim se ajo që ne sot jemi dhe përfaqësojmë si kulturë, si qytetëri, si vlera kombëtare fetare, janë vetëm një thesar i trashëguar nga paraardhësit tanë, të cilët e kanë mbrojtur dhe kultivuar me shumë dashuri dhe përkushtim, edhe në kohra dhe rrethana më të rënda dhe më të vështira se sa ne sot gjendëm. Prandaj, e pakta që ne mund të bëjmë është të shprehim mirënjohje të thellë dhe falënderim për tërë atë sakrificë që ato kanë bërë. Në fund, unë dëshiroj të shpreh disa falënderim. Këto aktivitetet kulturës tonë nuk do të mund të bëheshën kaq shumë lehtë, përvec se atëherë kur pas tyre qëndron me tërë kapacitetin e saj, institucioni, komun dhe kryetari i saj. Prandaj, unë e falenderoj nga zemra që u bë bashkëpunëtori ynë për realizimin e këtij aktiviteti. Dëshiroj të falenderoj ndihmën të cilën na ofroi diaspora jo, e cila ka qenë gjithmonë dhe vazhdon të jetë një kampështecit më të rëndësishëm të projekteve tona, qofshin ato kombëtare apo fetare. Në fund, më paraqet kënaqësi të veçantë që sot në qytetin tonë edhe atë për të na nderuar neve dhe veprën e akademik Hasan Kaleshit, që ndrojnë udhëhecit më të lartë të basive islame të shteteve tonë, të Republikës Kosovës, Mëftina e të Nava, dhe të vendit tonë, Reis, Ulema, Shëqir e Fendi Fetar. Në shoqërim të liderit të bashkimit demokratik për i të ngrit, që tashmë vite me radhë udhëheq politikën e shqiptarëve këtu në vendin tonë. Faleminderit shumë kryetar që jeni bashkë me ne dhe jepni peshë këtij takimi. Faleminderit ju të gjithë të pranishëm. Faleminderit i nderuar i mufti. Tani kemi nderin që përpara jush tëftoj kryetarin e bashkisë fetare islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut, Hafiz Shakir Efendi Fetaj. Allahu më shiru vësit më shiru përës.
i nderuari kryetar i Bashkisë Islame të Kosovës, mufti Naim Efendi Tërnava, me bashkëpunëtorët e juaj. I nderuari kryetar i Bashkimit Demokratik për Integrim, zotri Ali Ahmeti, që na bën derë të veçantë me gjithë aktivitetet e tia të bujshme në sferën e ngritjes së vlerave kombëtare shqiptare në Maqedoni dhe më gjërë, jeni sot prezent këtu me ne. Të nderuar mufti të muftinive të Bashkisë Fetare Islame, të nderuar përfaqësues të subjekteve të ndryshme në territorin e Maqedonisë dhe më gjërë, i nderuari miku im, bashkëkombësi ynë, që një pjesë të jetës suaj i a dhatë kontributin për ngritjen e dijes shkencës në Kosovë dhe më gjërë, akademik Muhammed Mufaku, i nderuari akademik Fetime Diu, të nderuar ju të gjithë që keni kontribuar në veprimtarinë juaj të shkruar për personalitete të ndryshme e sot për të madhin të ndjerin Hasan Kaleshi, shumë i respektuar kryetari komunës së Kërçovës, zotri Fatmir Dehani, i cili përveç detyrave dhe obligimeve që bën në funksionin e tij kryetar komune, gjithmonë është i gatshëm të jetë në shërbim të vlerave fetare islame, që na obligon edhe më fuqishëm të jemi edhe ne në shërbim të obligimeve të tij. I nderuari kryetar i komunës së Plasnicës, zotri Jaovski, më lejoni që përzemërsisht ju përshëndes në përshëndetjen islame, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatitë të madhit Zot qofshin mbi të gjithë ju. Një ditë befasisht në paraqitet miftiu Xhamil Efendi Rushi. Nuk e dija pse mendoja për do punë të Bashkisë Islame dhe të muftinisë. Tharejnës në ruar, kemi njës ide për të promovuar librat kapitale të jetës së të ndjerit shkenstarit, orientalistit, politikologut të kështu në radhë, Hasan Kaleshi. Është e vërtet se ka të bëjë më tepër në çështjen e letërsisë dhe veprimtarive tjera që ne si Bashkisë Fetare Islame ndoshta nuk e kemi atë kompetencë. Po ja, nëse kërkohet Bashkia Islame është përbetuar që të jetë në shërbim të kombit të tij, të jetë në shërbim të ngritjes së vetdijes kombëtare, diçka që është e shenjë që e kemi obligime dhe nga i madhi Zot, dhe me gjitha fuqit tona do jemi në shërbim të këti aktiviteti. Dhe ja, falë Zotit, sot jemi të gjithë këtu të promovojmë këtë vepër të madhe. Sot të gjithë ne ndihemi krenar për këtë eveniment kulturor. Me rast të përurojmë veprat e doktor Hasan Kaleshi në 100 vjetorin e lindjes së tij. Jemi krenar nga fakti se nga gjiri i popullit tonë u lind një figurë markante akademike shkencore me përmasa ndërkombëtare.
Ulim një nga figurat më të shquara shqiptare, i cili shquhet për kontributin e tij më shumë në shumë lëvizje shkencore si filologji, albanologji, letërsi, histori, etnografi, shkencët orientale e tjere. Ska dyshim se tabanin e rukëtimit shkencor në sferat e përmendura, akademik Hasan Kaleshi e përfituin nga gjyshi i tij Muderis Ali Efendiu, i cili studimet e larta i kishte kryer në Stamboll, qendër e madhe universitare. Po ashtu edhe nga baba i tij Muderis Adem Efendiu, kishte studiuar teologji në Fatih, institucioni më i lartë dhe më i njohur i asaj kohe në Stamboll të Turqisë. Pra Hasan Kaleshi rrit nga një familje e njohur besimtare, intelektuale e këtij nënqirri. Aftësinë e tij intelektuale akademiku Hasan Kaleshi e tregoi qysh si fëmijë, u krahas mësimeve fillestare nga prindërit e mësonte edhe hifzin, dhe në moshën 10 vjeçare Hasani i vogël e merr titullin e madh Hafiz i Kur'anit famëlar. Gjatë shkollimit të tij, qoftë në shkollën e mesme apo fakultet, doktor Hasan Kaleshi tregoi afinitet të madh për nxënje të diturisë në sferat e gjuksisë. Andaj ai shquhet edhe si poliglot, i vërtet sepse i zotronte pothuajse të gjitha gjuhët kryesore, lindore dhe perëndimore, përveç gjuhës shqipe. Edhe atë serbe, kroate, bosnjake, bullgare zotronte për bukuri, turqishten, osmanlishten, arabishten, persishten, italishten, frengishten, gjermanishten dhe anglishten. Përgatitja dhe aftësia e tij shkencore e bëri atë njëri ndër studiuesit më të njohur të orientalistikës, gjuhësisë, historisë, kulturës, letërsisë, ndërsa konsiderohet amblema e shkencave orientale të shqiptarëve. Se sa i përgatitur shkencërisht ka qenë doktor Hasan Kaleshi tregon edhe fakti se ai ka marrë pjesë në kumtesa, studime, punime të ndryshme shkencore, në mbi 40 simpoziume, konferenca shkencore në Europë, Amerikë, Azi dhe Afrikë. Ka ligjëruar në universitetet kryesore të botës, në Paris, Hamburg, Berlin, Munich, Vienë, Stamboll, Roma, Ankara, Kairo, New York, Chicago, Athens, Sofi, kuptohet edhe në Prishtinë dhe Tiranë. Për rreth një çerek shekulli botoi rreth 400 punime të ndryshme, kritika, polemika, artikuj, studime, përkthime në disa gjuhë të huaja, si edhe në gjuhën shqipe. Veprimtaria studimore e doktor Hasan Kaleshit, aqë sa kam lexuar për te, përfshihet në tri kategori kryesore: trashëgimia kulturore shqiptare, gjuha dhe letërsia shqipe. 2. Trashëgimia kulturore arabo-islam. 3. Trashëgimia kulturore osmano-turki. Në kontributin e tij për çështjen kombëtare, vërehet se doktor Hasan Kaleshi ka qenë kritik shkencor i guximshëm. Vërtet ka treguar një guxim të jashtëzakonshëm. Kjo vërehet edhe në studimin e tij me titull Letërsia bashkohore shqipe në Jugosllavi, të publikuar në vitin 1952. E them sepse kjo ka qenë një kohë vërtet e egër dhe moniste. Të prekish këtë çështje nuk ka qenë punë lehtë. Këtë e ka bërë me qëllim për t'u paraqitur letërsinë shqipe sa më shumë popujve të tjerë në Jugosllavi, të cilët me shumicë mendonin se shqiptarët nuk janë vetëse furaxhi, bozaxhi apo sharaxhi. Guximi i doktor Hasan Kaleshit për të thënë të vërtetën për çështjen shqiptare, vërtet edhe në një tezë të re të tij, e cila ishte në kundërshtim me historiografin e atëhershme shqiptare, kuptohet në ndikim të historiografisë sërboslave të kohës, e cila me depërtimin osmanlive në Ballkan dhe në pranimin e islamit nga shqiptarët gjen vetëm elemente negative. Me këtë studim, doktor Hasan Kaleshi në tezën e vetë, ndër të tjera shkruan: në kohën kur shqiptarët ishin pa shtet, pa tempujt e tyre, pa traditë kulturore, pa shkolla,
të rrethuar nga Bizanti në një anë, të anë tjetër nga Sërboslavë, nga Venediku në anën bregdetare, me këto rrethana nuk ka pasur fare gjasa të ekziston të shikon. Me depërtimin e Osmanlive në Balkan, me shkatrimin e Bizanti, shtetit sërb, si dhe dezorientimin e kishave të tyre, pengohet asimilimi shqiptarve nga elementet e lartë përmendura. Sa më shumë të flasish për figurën e doktor Hasan Kaleshit, aq më shumë vërehet se shumë pak thuhet për të në krahasim me veprimtarin krijuese të tij. Duke i dëshiruar suksese këtij tubimi, ndihemi borxhlinj që në të ardhmen institucionalisht i përkushtohemi sa më shumë doktor Hasan Kaleshit, i cili për gjeneratat e reja është shkollë në vetë. Në fund, Bashkia Fetare Islame, jo që premton, jo që betohet, por e ka obligim fetarët kombëtar të gjinde gjithmonë aty ku e kërkon koha dhe hapësira, në shërbim të Zotit, në shërbim të kombit dhe në shërbim të vatanit. Ju falenderoj. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Falënderit shumë, respektuari kryetar të BFI-s në RMB, Haxhi Hafiz Shakir Efendi Fetaj. Të nderuar vëllezër, jemi të nderuar ne që për herë të parë në qytetin tonë prezanton edhe kryetari i Bashkisë Islame të Republikës së Kosovës, myftyrë i nderuar Magjistër Naim Efendi Ternava, të cilin e ftoi për fjalë për shëndetse. Institucioneve të saja dhe në emrin tim personal, duke u përgëzuar për këtë aktivitet kulturor që i kushtohet të veprës shkrimore të profesorit të shuar Dr. Hasan Kaleshit në 110-orin e lindjes. Në të vërtet, aktiviteti i sotëm është i dyti brenda një harku të shkurtër kohor ku përurohet vepra profesor Kaleshit. Para disa muajsh në Prishtinë dhe atë në Institutin Albanologjik, aty ku edhe nisi krimtarinë e ti, profesor Kaleshi, dhe jasot për të dytën herë jemi në Kërqovë në vendlindje në profesorit tonë të ndëruar. Të ndëruar pjesë mamës. Vetëm nisma për të përmbledhur në një kolan dhe krimtarinë shkencore të prof. Kaleshi është ndërmarrje rëndësishme që duhet përshëndetur për krahë. Prandaj dhe i përgëzoj nismëtarët e këti projekti akademikët tanë, Zotri Veti Mjedion dhe Zotri Mohamed Mufakun, për punën dhe angazhimin e tyre
për të konkretizuar të nisëm dhe për të nadhuruar sot për nanën prej 8 rëdhimesh të profesor Kaleshi. Pashtu milion të shprejt mirë njohin time dhe yftinisi Kërqovës që mori përsi për financimin e botimit të kolanës vendasit të tyre, duke bërë një shembull i mirë edhe për të tjerët në këtë drejtim. Me botimin e kësaj kolane, si bartësit e projektit, përgatitësit ashtu edhe botuesi, po e lajnë një farë mënyre apo masë një pjesë të borsën dhe profesorit të atëshuar dr. Hasan Kaleshi. Kurse studiuzve të shkencëve albunologike e historike, po ali sjellim në këtë format veprën e profesor Kaleshit, që është një themel i fuqishëm në shumë fusha e disiplina dhe një ndihmës i madhë për të gjithë ata që studiojnë dhe merren me të kaluarën tonë. Themi kështu sepse kemi parasysh faktin se profesor Kaleshi ishte një personalitet i lindur në një familje intelektuale, i shkolluar në shkollat më të mira të kohës, njohës i mirë disa gjuhë të huaja, gjurmuese dhe lumtuese shumë pak në arkivave të bibliotekave të botës dhe i hulumtimeve në teren, gjë që ja mundësuan që të ketë qasjen të njohë dhe të shfrytëzoj dokumente, literaturë e burime të cilat të ndihmuan në ndriçimin e shumë personaliteteve ngjarjeve të historisë dhe kulturës tonë. Shkrimet e tij të botuar në periodikun e kohës në Prishtinë, pastaj në Sarajevë, Berlin, Stambol, Ankara, Kairo, Bagdad, e Gjediu, për një kohë të gjatë kanë qenë pikë referimi dhe si të tila dhe sot i kësaj dite nuk e kanë humbur fare peshkën. Ani pse tani në shumë fusha kemi arritje dhe rezultate të reja, që është tek e natyrshme dhe e kulturë. Për këtë arsye Bashkësia Islame e Kosovës, që herët ka çmuar veprën e Kaleshit. Kjo falë profesor Fethi Mehdiut, që përktheu studimin e tij mbi Kur'anin me titullin Kur'ani për veprën e letërsisë arabe. Dhe të Haxhi Sharif Efendi Ahmetit, i cili në cilësinë e kryedaktorit të revistës Edukata Islame, e botoi atë. Në të vërtetë, kur jemi këtu, duhet të thënë se në revistën Edukata Islame, profesor Qemal Murina, sa ishte kryedaktor i saj, ka përkthyer e botuar disa studime të profesor Kaleshi. Përveç kësaj, Kryesia e Bashkisë Islame të Kosovës respektivisht, Shtëpia Botuese Dituria Islame, me 2010, ka botuar për veprën e profesor Kaleshit dokumentet më të vjetra të vaktit në gjuhën arabe në Prishtinë Islame. Të cilën e ka përkthyer profesor Ismail Rexhepi, i cili një herë ka përkthyer dhe ka botuar në revistën Edukata Islame dhe studimet e tjera të prof. Kaleshit, aq sa i mund të quhet me të drejtë përkthyesi Kaleshit. Të ndërruar pranishëm, është moment i jashtëzakonshëm që në një përvjetor si ky, ku 100 vjet më parë, në familjen e Molla Ahmed Efendiut, lindi djali i tij Hasanit, i cili më pastaj do të bëhet një ndër kulturologët dhe orientalistët e shquar shqiptar, i cili me studimet e tij i bëri nder jo vetëm vendlindjes së tij ku lindi dhe u rrit, por edhe popullit të tij, duke e bërë të njohur në opinion ndërkombëtar. Prandaj, duke shprehur edhe një herë kënaqësinë timë që gjendëm i mesin tuaj dhe marrë pjesë në këtë përvjetor dhe promovim të veprën së Hasan Kaleshit, pikërisht në vendlinjen e tij. Uroj që kjo nisje të vazhdojë dhe sa më shpejt ta kemi paranesh gjithë trashëgiminë shkrimore të profesorit në nivel. Edhe një herë përgëzoj të gjithë ata që kanë kontribuar për përgatitjen dhe realizimin e këtij projekti, kaq më rëndësi për kulturën dhe historinë tonë. Faleminderit.
protest prezencën e kryetarit të bashkësisë fetare islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut, Dr. Shakir Fetari. I nderuar mufti i Republikës së Kosovës, Zoti Naim Ternar. Përshëndes prezencën e kryetarit të Bashkimit Demokratik për Integrim, Zoti Gabriel Ahmeti. Përshëndes kryetarin e Komunës së Kosovës, Zoti Fatmir Tahari. I nderuar mufti i Kosovës, Zoti Kamil Lushyti. I nderuar akademik Fetim Diu, i nderuar akademik Muhammed Mufak Arnauti, i nderuar këshill prezencues për promovimin e veprave të Dr. Hasan Kaleshi, të nderuar studiues e të nderuar miftin e Hoxhallar, të gjithë ju që sot jeni prezent në promovimin e veprave të profesor Dr. Hasan Kaleshi. Jam i nderuar që më dha mundësia përshëndes promovimin e veprave të Dr. Hasan Kaleshit në patronazhin e Bashkisë Fetare Islame dhe kuptohet që të gjithë ne që jemi me prejardhje nga Kosova në të jehemi të privilegjuar me atë që mund të identifikohemi me bashkëvendasin ton, Dr. Hasan Kaleshi, i cili ka kontribut të konsiderueshëm edhe në fushën e gjithësisë e historisë, por edhe në fushën e fesë islame e orientalistikës të përgjithësisë. Figura dhe vepruntaria e Dr. Hasan Kaleshit për mua, por besoj se edhe për shumë kërqovarë të tjerë, është bërë e ditur, kryesisht në përmjet veprave të studiuesve kërqovarë, si që janë Akademiku Fetim Ediu, Riza Sadiku, Ilmi Veliu e Safet Kureu. Por edhe në përmjet lidhje se djakut që kishtë me piktorin me famë botërore Omer Kaleshit. Pra janë këto disa nga veksat me antët të cilave kemi arritur ta njohim personalitetin dhe figurën e Dr. Hasan Kaleshit, por kuptohet se studiuesit e historianët e tjerë kanë arritur të grumbullojnë e të studiojnë veprën e tij edhe më vëllësisht. Dhe falë këtyre, sot ne e kemi përpara kompletin e veprave me 8 vëllime të veprimtarisë Dr. Hasan Kaleshit. Kontributin e tij kryesor për çështje kombëtare e zënë studime shkencore që kanë të bëjnë me gjuhësinë dhe historiografinë shqiptare. Vendin kryesor në veprimtarinë e tij shkencore në historiografinë shqiptare e zënë studime që kanë të bëjnë me historinë dhe kulturën e popullit shqiptar. Në veçanti ato që trajtojnë rolin e personaliteteve të ndryshme shqiptare në periudhën e Perandorisë Osmane. E një rëndësie të veçantë në ngritjen e nivelit të arsimimit të tërive shqiptar që jetoni në ish Republikën Jugoslave është edhe hapja Universitetit Prishtinës, për cilin kontribuoi Bajtë, por a e mësë shumë të njëtë si themelues idegës e orientalistikës në Universitetin e Prishtinës. Për mos e zgjatë shumë, dhe doja që fjallën për shëndetësit ta përmbyllë me një fjallë të vetë Dr. Hasan Kaleshit e që mendoj se vlen edhe për ditët e sotme. Figurat e lëvizje spontare shqiptare nuk duhet të ndane si me shpa në patriot dhe traftarë. Mendime mos të mbështesim në autoritetet politike, për në gjurmimet e vërteta shkencore. Argumentimet shkencore janë ato që zhvillojnë shëtërin dhe jo autoritetet politike. Përgëzoj edhe një herë nismëtarë të kësaj veprimtarie që bëm të mundur dalje në dritë të veprës së plotë të Dr. Hasan Kaleshit. Ju faleminderit. Shumë i respektuar dhe që morë kryetari Bashkisë Fetare Islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut, Nikolë Rrymë, Profesor Fetare.
shumë i respektuar kryetari i Bashkisë Fetare Islame të Republikës së Kosovës, tani më mbyj zotrin Naim Tarnavi. Mehas Salida, kryetari i Komitetit Musliman Shqiptar në Zvicër, drejtori i Institutit Albanologjik në Kosovë, mufti dhe Juri Asete, i dashur vëlla kryetar i Muftanisë Veçorës Qamishë. I nderuar zonës ministër i arsimit Luizim Adiu, shumë të shmuar dhe i dashur akademik Tetim Adiu, akademik Mohamed Mufaku, akademik Esat Duranaq. Zonja dhe zotrin, të gjithë ju të pranishë. Të flasësh për një figurë të lartë të botës akademike, si që ishte akademik Hasan Kaleshi, i cili vinte nga një i fshat prej Kuvillën, nuk është lehtë. Nga që flasim për një personalitet i cili ndërvite gërtente dhe ndërvete më shumë se 10 kulturat të shteteve të ndryshme. Një poliglot i cili fliste, shkruante dhe lexonte më shumë se 10 gjuhë. Ja që ju sot solë figurën dhe portretin e bashkëvendasit tan, akademikut të parë shqiptar në ish Jugoslavinë, nderuat qytetin tonë dhe vendimin e tij dhe të parëve të tij. Figura e shuar e akademik Hasan Kaleshit kanë bindjen se gjeneratave të reja duhet të shërbej si motiv dhe nëzitje drejtiturisë dhe nëzënjës së sallë. Rrethana socioekonomike dhe kushtet e rënda nuk mund të ndalin mendjet e ndritura për të rrugtuar drejtdijes dhe njohurive të reja. Hasan Kaleshi ishte i të gjithëve, por ne me krenarim kujtojmë arritjet e ti shkencore. Dua që publikisht të falenderoj bashkëvendasin ton nga zajazi legendar akademik Petit Pudiu, i cili për skaj moshës bën një punë të shkëtyrë në sfejën e dijes në përgjësi dhe të islamistikës në veçantë. Shumë falenderit dhe mirë njohës ju jemi akademik Petit. Bashk me to, ju jam me njës të gjithë grupit punës të cilët solën në dritë të bagaj të matë akademiko-shkencorë. Ashtu, si që të shprehi një mendimtari matë, shkenca dhe të mësuarit është procesi i cili nga konfuziteti apo mjeko në shpije deri të këtë kuptuar. E mira dhe shkencës dhe dhjesh është se e vërteta egziston, pa matë për asyush sa beson apo jo. Sot, vendindja e tij, Sërbica dhe Kërçova kujtojnë dhe mburren me familjen Kaleshi, si me akademik Hasanin, po ashtu edhe me të ndjerin vllahun e tij, piktorin Omer Kaleshi. Ne si komunë e Kërçovës ndihemi të privilegjuar me prezencën tuaj që keni ardhur nga Kosova dhe Gjetiu, dhe shpresoj se për ata që vizituan për herë të parë qytetin tonë, do të bëhen të kënaqur. Kërçova është e hapur për ju dhe për gjithë dashamirët e dijes, edhe në veçantë edhe sakrificës në çdo kohë dhe në çdo moment. Miru ta kofshim në momente të mira dhe të gëzueshme. Faleminderit. Faleminderit, i nderuar kryetar, i nderuar të pranishëm, fjalën për shëndetëse të drejtorit të Institutit Albanologjik në Prishtinë, dr. Josef Matoshi, u obligova që da lexoj unë. Të nderuar të pranishëm pjesëmarrës në aktivitetin përmbrues të planit të veprave të profesor Kaleshi. Është një moment i veçantë dhe i rëndësishëm për dijen dhe kulturën shqiptare, shënimi i qindjetorit të lindjes së njerëz nga figurat të saj më të rëndësishme dhe më të njohura nëpër masat e kombëtare, akademik Fetim Ehdiu dhe akademik Mohamed Mufaku, duke u përkrahur nga një numër mbështetësish të pakursyer, ja dolën që veprën e Hasan Kaleshit ta sjellin në një format prej 8 vëllimesh dhe në këtë mënyrë ta shënojnë me një dinjitet këtë përvjetor. Jam së tepër më i nderuar që mund t'ju drejtohem me disa fjalë vlerësimi për veprën e Hasan Kaleshit dhe me disa fjalë miradije për të gjithë ju që pasuruat fondin e studimeve albanologjike me një literaturë jo shumë të pranishme, por te të nevojshme në jetën tonë shkencore. Duke pasur të pamundur që sot të jemi me ju fizikisht, i lutem që t'i pranoni përshëndetjet dhe urimet e mia të sinqerta
si për aktivitetin e sotëm, ashtu edhe për punën një vjeçare të profesorëve të nderuar, të cilët punuan me përkushtim për ta sjellë në këtë format veprën e një dietari të përmasave globale. Botimi i veprës së Hasan Kaleshit në 8 vëllime në gjuhë të ndryshme, përkatësisht në variantin original të shkrimit të tyre, përbën një nismë me vlerë të madhe historiografike, filologjike dhe kulturologjike. Ndonë se bëhet fjalë për studime dhe shkrimet e botuara para gjysmë shekulli, as sot nuk mund të mohojmë rëndësinë e saj shkencore të artikuluar në gjuhë të ndryshme orientale, rajonale e oksidentale. Të botuar në revista me renome ndërkombëtare ku trajtohen aspektet e historisë dhe kulturës shqiptare, duke i bërë të njohur ato në përmasa ndërkombëtare. Edhe në këtë rast, duhet të rithekësojnë nevojën e njohjes sa më të plodhë dhe të vlerësimit kritike drejt të punës shkencore të Hasan Kaleshit, por dhe nevojën imediate që kemi ne si vijimtar të denjë e institucional të punës së tij. Instituti Albanologjik, punonjës shkencori i cili ishte Hasan Kaleshi gjatë viteve 1968-70, ende nuk ka kapacitetet të mjaftueshme studimore që mbulonin periudhën osmane në cilën do aspekt të saj. Të gjithë jemi koshient se është fjala për një trashëgimi të pasur e disa shekullore, për një materie fare pak të trajtuar, e cila është domosdoshme të nxirret në dritë, të vlerësohet me kritere shkencore dhe pa paragjykime të ndara për gjatë dekadave. Duke shmangur çdo lloj paragjykim biografik, uroj që për të mirë të dijes shqiptare në interes të qartësimit të shumë aspekteve jashtë njohura historiografike dhe kulturologjike të botës shqiptare, vepra e Hasan Kaleshit të lexohet gjithnjë më shumë, të trajtohet si një fakt diturror e kulturor, të avancohen edhe më tej rezultatet e punës së tij, sepse vetëm kështu bëjmë detyrën që sot para nesh shtron shkenca moderne. Të nderuar të pranishëm, punë të mbarë dhe aktivitetit të sotshëm, përgëzime të shumta për të gjithë ata që kontribuan në aktivitetin shënues të 100 vjetorit të lindjes së Hasan Kaleshit dhe veçmas ata që në cilën do form kontribuan për botimin e veprës së tij. Prishtinë, 30 korrik 2022, profesor doktor Hysen Matoshi, drejtori i Institutit Albanologjik. Nëruar të pranishëm, një nga autorët e 8 librave që ne po përurojmë tani, është edhe akademiku nga Bosnia dhe Hercegovina, akademik doktor Estat Durakovic, i cili ka përshëndetur përurimin e këtyre librave me një video mesazh, të cilin do të ndjekim së bashku, dhe në pas do të përkthejmë në gjumën e ëmbël Shqipë. Dame e gospodo, poštovani profesori, dragi prijatelji, izuzetno mi je čast obratiti vam se povodom obilježavanja 100 godina rođenja akademika Hasana Kalešija. Taj izuzetni naučnik polihisto renesansnog formata prijenio me na Filozofski fakultet kao asistenta za arapski jezik u vrijeme kada su mi zbog ideoloških razloga bila zatvorena sva vrata u zavičajnom Sarajevu. U Prištini na Filozofskom fakultetu radio sam 15,5 godina, ali sam vrlo kratko vrijeme radio s profesorom Krešijem, jer je preminuo u godinama kada naučnici daju najviše i kada daju svoja najbolja djela. No, makar i za kratko vrijeme, učio sam iz neposredne blizine od čovjeka izuzetnog znanja i širine. Ponosan sam na tu činjenicu. Iako je otišao prerano, profesor Kaleši uspio je ostaviti osjećaj za orientalistiku, kojeg smatram svojevrsnim duhovnim vakfom. Na području Jugoslavije, u kojoj je tada živio profesor Kaleši, ali i šire, nije bilo orientaliste koji je pisao na toliko jezika i koji je bio tako silno produktivan. On je i po tome bio jedinstven. Na osnovu moga ličnog poznavanja profesora Kaleša i na osnovu poznavanja njegova djela, znam da je bio autentični kosmopolit, a jedino takav i može biti istinski naučnik. U vrijeme kada je Beogradski posjećaj za orientalistiku, kao i većina orientalističkih institucija Evropi, njegovao negativan evrocentrični odnos prema orientalno-islamskom svijetu, profesor Kaleši je bio naučnik koji
independent u svojih studija istupao izrazito naučnički, objektivno, bez ideoloških ili političkih predrasuda. I po tome on je bio jedinstven u svome domenu. Isto tako, ponosan sam na činjenicu da sam kao naučnik i humanist stasao na Kosovu u jednom izuzetnom kriznom dobu, kada se naročno izoštava osjećaj za univerzalne vrijednosti. Rad s profesora Kleši na Kosovu u tom vremenu za mene je izuzetno dragocen. Zahvaljujem svima koji imaju osjećaj za vrijednost djela Hasana Klešija, ali ne samo njegovog pisanog djela, već i onoga koji danas vidimo kao odsek za orientalistiku. Osjećam se sretnim što sam učestvovao u projektu koji danas darujemo javnosti i Klešijevom zavičaju u ovih nekoliko izvanrednih knjiga, a posebno zahvaljujem pokretačima i nosiocima projekta, akademicima Muhammedu Arnautu i Fetimeniju. Radeći na Kalešovom opusu, kao najvišem smislu njegove zemaljske misije, mogu u ovoj prazga, u ovoj prici parafrazirati misao Rolanda Barthesa koji kaže: smrt ima onu vrstu važnosti kojom i realizira autorov potpis i njegovo djelo pretvara u mit. Tako odbijamo da se smrt dočeka onoga što je najvažnije i što je nama svima neizmjerno dragoceno, što je za uvijek živo. Sve vas toplo pozdravljam, Hasan Duraković. Dame i gospodo, poštovani. Shumicën nga ne mund edhe e kuptuam. Tani kemi pashtu një video mesaj në gjuhën arabe nga doktor Basim Ezobi, i cili është votues i librit të autorit dhe përkthyesit akademik Muhammed Mufadu. Ta ndjekim. صورة شاملة عن حياة هذا العالم ومجالات بحثه
هو نماذج من دراسات التي تساهم الآن في تعريف القضاء العرب على جوانب مهمة من تاريخ وثقافة الألبان في بلادهم خلال الحكم العثماني في البلقان التي امتد نحو 500 عام. وقد حظي هذا الكتاب باهتمام الصحافة العربية وهو ما يشعرنا بالسرور لكون الدار. Do t'a përkthejmë shkurtimisht fjallën e doktor Basim Izogu, të nderuar të pranishëm, së pari dëshiroj të falenderoj miftiun e gërqovës Shekh Kamil Rëshiti, për ftesën që më dërgoj për të marrë pjesë në këtë fest në shënimin e 100 vjetorit të shkencëtarit akademik Hasan Kaleshi, binit të këtij qyteti, i cili u bë i njohur në qarqe shkencore në Evropë dhe lindje në Mesme. Por më vjen keq që në momentin e fundit rrethanat më penguan që të jem me ju. Prandaj ju drejtohem me këtë fjalë të kisha dashur që të isha i pranishëm në këtë event për të mësuar më shumë për institucionin cili përfaqëson muslimanët në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe që kujdeset për çështjet e tyre fetare dhe kulturore, dhe ajo që boton ai institucion nga librat që meritojnë përkthim për nevojat e qytetërimit të muslimanëve në këtë pjesë të Evropës. Në cilësinë e drejtuesi të shtëpisë botuese Al-Aan në Amman të Jordanisë, e cila deri më tani ka votuar më shumë se 800 tituj, jam krenar që shtëpia jo është plotësuar dhe pasuruar me atë që është votuar në gjuhën arabe, libra mbi historinë dhe qytetërimin e muslimanëve në Ballkan. Në këtë drejtim, ne mirëpresim që në kuadër të 100 vjetorit të lindjes së Hasan Kaleshit të votojmë studime të zgjedhura për të në gjuhën arabe me titull Islami, politika dhe kultura në Ballkan. E përkthyer nga profesor doktor Muhammed Mufaku El Arnauti, i cili për herë të parë sjell një tablo gjithëpërfshirëse të jetës së këtij modeli dhe fushat e studimit që të kontribuojnë lexuesve arab në aspekte të rëndësishme të historisë dhe kulturës së shqiptarëve në vendin e tyre gjatë studimit osman. Ky libër ka marrë vëmendje në shtypin arab, gjë që na gëzon që shtëpia jonë ka kontribuar në botimin e këtij libri në prezantimin e një dietari të madh që nuk ishte i njohur për ne. Këtu mjafton t'i referohemi asaj që shkroi akademiku tunizian Nejmuddin Khalfullah në prezantimin e këtij libri, i cili u botua në gazetën kulturore El Arabi El Jadid 19/4/2022, se ky libër ka arritur t'i prezantojë lexuesit arab me shkollën kaleshiane, e cila do të cilësohet me saktësinë, arritjen dhe gjithëpërfshirjen. Shpresojmë që me botimin e këtij libri dhe komunikimin me bashkësinë fetare islame të Republikës së Maqedonisë së Veriut, e cila në mënyrë kushtetuese i përfaqëson muslimanët, bashkëpunimi ynë të vazhdojë dhe lexuesit arab të mësojnë më shumë për historinë dhe kulturën e muslimanëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe në Ballkan në përgjithësi. Paqja dhe mëshira e Zotit qofshin me ju, doktor Basim Izogu, drejtori i përgjithshëm i shtëpisë botuese El-Aan Amman Jordani. Ndëruar dhe planishëm, një nga miqtë e akademikut ton të dashur, akademik Hasan Kaleshit, i cili vepron në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është zotri Idris Lama. Për herë të parë, në 100 vjetorin e lindjes së akademikut ton Hasan Kaleshit, zotri Idris Lama i na sjell letrën e tij me dorëshkrimin original, me këto vargje. Të nderuar, më erdhi mirë që u takova me profesor Muhammed Mufaku në New York më 15 korrik të vitit 2022 në një takim që u përqendrua për jetën dhe veprimtarinë publicistike e shkencore të të ndjerit Hasan Kaleshit. Gjë që për mua ishte kënaqësi dhe nderë i veçantë. Mbledhja, ribotimi i shkrimeve të tij ashtu siç keni vepruar ju dhe kolegët tuaj është vetëm një mënyrë për të orientuar trajtimin objektiv të studimeve shkencore, të deformuara rëndësisht në periudhën e regjimit komunist. Ndaj shfrytëzoj rastin tani që ju falenderoj për ftesën dhe që paraqitem në këtë ceremoni për 100 vjetorin e të ndjerit Hasan Kaleshi, duke çmuar lart kontributin e gjithëve që të mbahet ceremonia me ekspozimin e 8 vëllimeve me punime të të ndjerit në shqip, turqisht, bosnjakisht dhe arabisht. Unë kam pas fatin të njihem në mënyrë personale me profesor Kaleshin dhe të komunikoj me të në një periudhë të ndërlikuar gjatë 6-7 viteve të fundit të jetës së tij. Në shenjë falënderimi vëllazëror për ripotimin e shkrimit tim
në veprat e shkrimeve të tij të botuar në përkim para 45 vitesh, po ju dërgoj sot për herë të parë letrën e tij të fundit, në të cilën qartazi kuptohen shumë gjëra. Këtë letër, profesor Kaleshi ma dërgoj 11 ditë për para se të mbyllë të sytë për gjithmonë. E lexojmë letrën në original. Fortin dershëm, Zotri Lama, e mora letrën tuaj me cilën më uruhet për kumtesën. Njerisht e kam shkrua me një shpejtësi të madhe që të mbërri në kohë. Besoj se studimin e konicës e kam orientua ka një drejtim tjetër, aja arkivat, se ashtë me rëndësi, se janë thanë mjaft fjallë të mëdha, fraza, fanfora, e ne duhet të jemi më konkret. Nëse këtë e kam arritun, jam i knaqur. Kam shumë materiale mbi konicën, por botimi i studimeve mbi të në Kosovë ashtë i vështirë, se këtu i imitojnë ata të Shqipnisë si majmuna, e unë kam hyrë në konflikt të hapë me ta kryesisht për shkak të falsifikimeve. E falsifikimet i bajnë në folklor, në letërsi, në histori e kudo, vetëm si pas shabloneve. Shkruajnë mbi Naimin e Elan në Harres Qerbelan, që është vepra më e madhe e ti. Kur e lexon njeriu historinë e popullit shqiptar, mendon se 500 vjet vetëm kemi luftu kundër turqëve, e na jemi kputur të e luftu e bashkë me ta dhe jemi bashkërijues perandorisë Osmane e të tjerë. Por këto janë muhabete të gjata. Të fala, Hasan Kaleshi, Minhen, 9 i 7-it, 1976, këtu kam ardhur ka 5 ditë në Universitetin e Këtushëm dhe mbajtën një ligjërat me titull Roli i depërtimit turk në Balkan dhe islamizimin për popullin shqiptar. Ju falenderit për vëmendjen. Tani, fjalën kryesore e ka akademiku ynë i nderuar, doktor Feti Mehdiu, të flasi rreth veprave dhe ecurisë së botimit të librave të Hasan Kaleshi. Arabisht
dhe vepra tjera. Këta vepra që i keni para vete, janë ndurën tu i sot e të tjerë në disa gjuhë, si arabisht, sërbisht, turqisht, ato tjetra, ku ka rritje tjetë, tu po të tjetë dhe ajo në ndërko. Me këtë pjesë të kësaj pune, ne e jajmë bashkërisht me miftinin e Kërçovës dhe bashkësin vetare islame të Macedonisë, një pjesë të borgjit të ndaj Hasan Kaleshit dhe jo vetëm të Hasan Kaleshit, por ma tepër një pjesë të borgjit ndaj opinionit shkencëror shqiptar, të cilët deri tash kanë bërë shumë brapa për ta njoftë edhe për ta studiu Hasan Kaleshit. Të ndëruar të pranisëm, sot flitet për shkollën kalesiane, më ndër flitet për vazhdimësinë e shkollës kalesiane në Rrakaf. Të ndëruar të shami në këta katëllë punime, që më përshim në këta libra, bëhet e ditur opinionit të gjerë, se kanë të bëjnë me një figurë të rallë, shumë të rallë shkencore, në hapsirën shqiptare dhe më gjërë. Kanë nënduar vefrat e ti, e ti njeriu shumë dimensional, i cili ka zonë gjurë në studime, në filologi orientale, në filologi shqiptare, në fushë të historisë, në fushë të islamologisë, në fushë të publicistikës, në fushë të kritikës dhe tjera. Me vefrat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, opinionit shkencorë do të njohë kontributin e profesor Kaleshit edhe si një prietarë për themelimin e institucioneve shkencorë, Institutit Arbonologjikë në vitin 1953, organi shkencorë të këtë Institutit Gjurmimet Arbonologjike, themelius, vashtu themelius i Akademisë Shkencave dhe Arteve të Kosovës 1975, sidomos në themelimin e katedrës orientalistikës në Fakultetin e Filologjisë, e cila si shprehe profesor Dr. Durakovici, është një vakuf i Hasan Kaleshit. Nënderuar të pranishëm, zotëri, nënderuar, njëfti Republikës së Kosovës, njëfti Republikës së Macedonisë Veriore, kryetari i Komunës së Kosovës, zotëri Ali Ahmeti, dhe të gjithë tjere që të marë që jeni këtu, më lejoni që në fund, në emër të argat dhe të vepës Hasan Kaleshit, të shpreh falënderimin tonë të sinqerë miftinisë së Kërçovës, një në krye miftin që amin në të rëshimë, për inisiativën dhe për krahjen gjatë këtij rrugtimi. Kryetarit të Bashkisë Islame të Maqedonisë Veriore që për krahu dhe inkurajoj miftinin e Kërçovës për të shënuar të nxarën të rëndësishme për kulturën shqiptare. Të gjithë i falënderës që erdhën të nderoni, të nderoni punën tonë, të ndërroni kontributin shkencorë të Akademisë Hasan Kaleshit, të ndërroni të ndërroni Kërçovën Hasan Kaleshit. Hasani është jo vetëm një shkencëtar, por Hasani është një institucion të veçantë i cili duhet të jetë objekt i studimeve, i studiusve, institucioneve të fushave të ndryshme ku ka lanë gjurë arte. Kjo vetëm detyrë e brezave që vijnë dhe që dijnë, gjuhën në të cilat shkrojnë dhe botojnë Hasan Kaleshit, gjuhën që i përmendëm më ndarë. Unë i falënderoj të gjithëve, u pafshim për sukseset e reja, i falënderoj.
praktikisht ndihem i privilegjuar dhe i nderuar që sot para jush të flas për problemin e profesor doktor Hasan Kaleshit, publicistit, gjuhëtarit, historianit dhe orientalistit të shquar shqiptar, i cili me punën e tij kulturore shkencore ka lënë gjurmë të pashlyera në historiografinë tonë kombëtare në vitet 50 dhe 70 të shekullit të kaluar. Përmbledhja vepra 1-2 në gjuhën shqipe dhe vepra 3 në gjuhën bosnjake është përgatitur për votim nga profesor doktor Fethi Mehdiu dhe profesor doktor Esat Durakovic, dy ish bashkëpunëtorë të ngushtë të profesor Kaleshit në degën e orientalistikës në Universitetin e Prishtinës. Profesor Kaleshi, si që shprehet akademik Fethi Mehdiu, i takon gjeneratës së personaliteteve shkencore dhe kulturore të cilët vund themelet i institucioneve shkencore dhe kulturore shqiptare jashtë Shqipërisë politike. A ishte bashkëthemelues i Institutit Albanologik i Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës dhe themelues i degës orientalistikës pranë Universitetit të Prishtinës. Përveç se në gjuhë shqipe ka shkruar edhe disa gjuhë tjera botërore si turqisht, gjermanisht, anglisht, serbokratisht, apo bosnjakisht, arabisht dhe frëngjisht. Vepra është botuar nga shtëpia botuese DIA, Prishtinë, ndërsa të gjithë shpenzimet financiare për botim kumbulloi muftinia e Kosovës. Ndonë se kjo përmbledhje përbohet prej gjithsej 8 vëllimeve, mund të ndalen vetëm në 3 vëllimet e para, përkatësisht veprat e para. Në vëllimin e parë është bërë një përzgjedhje e punimeve publicistike shkencore të Hasan Kaleshit, të botuara në për revista kombëtare ndërkombëtare në harkun kohor 1949-1976. Në të gjithse janë përfshi 8 shkrime përkatësisht punime studimore. Kret në fund të librit jepet intervista e ti dhe në botës e re në prit të vitit 1976 si dhe materiali shtojt i cili përshin artikull të ndryshëm të shtipi shqiptar lidhën me vdekjen e profesor Hasan Kaleshi. Me njerë pas fjales redaksis është vendosur bibliografia kronologike ku janë përshin gjithse 357 njësi studimore të votuara para dhe pas vdekjes e ti. Më pas, radhiten dy shkrimet e Kaleshit të votuar në revistën e parë letrare në gjuhë shqipe në Kosovë Jeta e Re. Në të dy shkrimet, Kaleshi ndalet në problemin e përdorimit të drejtë nga anë e dy gazetave të atëhershme në gjuhë shqipe, Plakë e Vllazërimit dhe Lindja, si dhe të përthyesve shqiptarë. Çdo shkrim publik sipas Kaleshit duhet të ketë këto parakushte. Gjuha e përcitoj, gjuha e përdorur të jetë e pastër, mendimi i qartë, ndërtimi i fjalëve i rregullt dhe frymën e gjuhës shqipe, dhe në frymën e gjuhës shqipe. Nuk duhet me lejuje që një fjali të zgjatë 10 reshta dhe ajo të jetë e pakuptueshme dhe e trazume, sepse kjo e mundon lexuesin ju zhduk përqendrimin e vërejtjes, kurse edhe në vetë fjali nuk do dallohet pjesa kryesore nga ajo e dorës së dytë. Interesin të veçantë për studiusit shqiptarë dhe jo vetëm paraqet punimi studimor me vludi të shqiptarët. Ku autori hedh dritë mbi traditën e këndimit të mevludit në trojës shqiptare në përgjithësi e në Kosovë e treva trindore në veçanti. Jo më pak rëndësi ka studimi Kurani, kryevepër e letërsisë arabe, që Hasan Kaleshi për herë të parë e ka botuar në vitin 1967 në gjuhën bosnjake si paradhënie e librit Is Kurana Qastum Svetu Cëllum Opomenu. Studimi prej 20 faqesh krahas hyrjes ndahet në 8 pjesë të veçanta: përmbajtja e Kuranit, burimet e Kuranit, Kurani dhe religjioni hebrej dhe i krishterë, Kurani dhe hadithi, recenzimi i Kuranit, gjuha e Kuranit, ndarje e Kuranit, stili Kuranit dhe përdhimin e Kuranit në gjuhët e Evropës. Njëra ndër karakteristikat kryesore të Kuranit, si pas Kaleshit, është pamundësia imitimit të tij, si për nga domethënia ashtu edhe për nga stili. Citoj, në Kuran, shkruan autori, në tri vende është bërë thirrje, nxitje armiqve të profetit Muhammed. Herën e parë i ka thirrur të shkruajnë një libër të ngjashëm me Kuranin, pastaj të përfilojnë të paktën 10 sure dhe në fund të bëjnë vetëm një kuptim sipas shembullit të Kuranit familjar. Mbarimi i citatit. Pjesa e dytë e këtij vëllimi fillon me punimin studimor, veprat turqisht dhe persisht në Ibrashit, ku autori hedh poshtë tezën e shumë
për hapur asaj kohë se në i vrashi pas lidhjes së Prizrenit nuk shkoi më në punë të huaj. Për arsye se siç vënë Kukë Kaleshi në vitin 1884 votoi për mbledhjen e poezisë në gjuhën persiane, ëndrrimin. Prandaj, sipas tij, një studim i kompletuar i Naimit mund të bëhet vetëm atëherë kur të analizohen të gjitha veprat e tij pa marrë parasysh se në cilën gjuhë janë shkruar ato. Punimi i Rabës ka një vlerë të jashtëzakonshme për historiografinë shqiptare për arsye se autori përmes punës së tij shumëvjeçare, fundutuese kërkimore në arkivin e Stambollit dhe në bibliotekat e atij qyteti të Ankaras, nxjerr në dritë një pjesë shumë të madhe të veprimtarisë studimore të kolosit të madh të lindjes kombëtare shqiptare Sami Bej Vrashën. Mirpo, tër kjo punë e madhe sipas Hasan Kaleshit ishte e pamjaftueshme për hartimin e një monografie të denjë kushtuar këtij personaliteti të madh shqiptar, sepse si shprehet autori, citoj, Samiu ka qenë aq i madh, ka prodhuar vepra aq kolosale, ka prodhuar aq shumë sa do të kaloj edhe shumë kohë, do të na nevojitet edhe më tepër kundërtime dhe prapë nuk do të njohim hollësisht madhështinë e tij. Parimi citat. Vlerësim të ngjashëm, sikurse për Sami Vrashën, Kaleshi ka dhënë edhe për Fajkunicën, për të cilin thekson se, citoj, nuk ka tjetër personalitet nga historia e lëvizjes kombëtare shqiptare dhe nga letërsia shqipe, për të cilin të jetë thën aq lavdata nga njëra anë dhe aq mendime negative nga ana tjetër. Shkaqet kryesore sipas tij qëndrojnë në atë se mendimet e historiografisë shqiptare mbështeten tek autoritetet e caktuara e jo në gjurmimet e vërteta shkencore, në studimin e materialeve arkivale, në analizën e kushteve objektive politike, në realitetin politik, ekonomik, kulturor të asaj kohe, në shqyrtimin e kushteve subjektive në të cilën ka jetuar ky apo ai. Gjithnjëherë sipas tij, nëse ka një njerëz i cili do ta meritonte një monografi të plotë, padyshim se ai do të ishte Fajkunica. Në vëllimin e dytë janë përzgjedhur gjithsej katër punime studimore: roli i shqiptarëve në letërsinë orientale, revidimi i kanunit të Lektu Kaxhinit dhe heqja e autonomisë fisëve shqiptare në shekullin 19, ndikimet orientale në tregimet popullore shqiptare dhe në letërsinë shqipe dhe Kosovë, dhe Kosova në do përshkrimin e Evja Çelebisë. Rëndësi të veçantë për studiusit e ri shqiptar ka studimi roli i shqiptarëve në letërsinë orientale, ku autori fal punës së tij për të palëshme kundëmtuese kërkimore ka arritur të zbardh 10 trashëgimtarë e poet me origjinë shqiptare, të cilët kanë shkuar në gjuhën osmane, arabe e persiane. Në pjesën hyrëse të këtij studimi autori i bën një kritik shumë të qëndrueshme historiografisë shqiptare, e cila deri atëherë as që kishte bërë përpjekje më serioze që ata shqiptarë dhe poetë shqiptarë së paku të evidentoheshin. Ndërkohë, siç bën Kukë Kaleshi, një kapitull i veçantë u është kushtuar humanistëve shqiptarë, sado që edhe ata nuk kanë shkruar në gjuhën shqipe, por latine apo italiane. Për shkaqe praktike, Hasan Kaleshi studimin e ndarë në 7 kapitull: 1. Poezia, 2. Poezia e teqeve, 3. Historiografia, 4. Disiplina shkencore, 5. Gramatologia dhe leksikografia, 6. Publicistika dhe 7. Letërsia e memoarëve. Në kapitullën e parë, profesor dr. Hasan Kaleshi numëron disa poetë me origjinë shqiptare të cilët kanë shkruar në gjuhën osmane, si Jahja Tukajini, Mudi Tetovasi, Vasif Osman, Enderuni, Musa Qazim Pasha, Gjelenatim Efendiu, Rauf Leskoviku, Salim Rashid Pasha, Qamil Tepelena, Naim Vrashi, i cili, si që tekson autori, në vitin 1884, botoi një përmbledhje vjershash me gjuhën persiane me titull Endërime, Riza të ufiku me rëgjin nga Dibra e tjerë. Teksteve qanë në këtë kapitull, autori i kushton poetit të matë tur me rëgjin shqiptare Mehmet Aqifit nga Beja. Pa marë parasysh se Mehmet Aqifi kishte lindur, rritur dhe shkulluar në Stambol, a i si që tekson profesor Kaleshi, kur nuk e kishte harruar përgjinën ti komtare, duke u shtrehu publikisht, citoj, dëgjojni këtu nga unë, po, unë jam shqiptar, tekson Hasan Kaleshi, citoj citatin e Mehmet Aqifi. Autoriteti Mehmet Aqifi erdi në shprej veçanërisht, pasi e shkroj vjeshën Marshin Pavarësis, cilë më pas është bërë himnin kombëtar turk.
Me përhapjen e karikateve të ndryshme në perandrin osmane doli në suprafaqe poezia sufiste, ku siç vënë duke autori e ushquan edhe një numër bukur i madh i poetëve me origjinë shqiptare, si Ahmet Bey Dukagjini, Dervish Suman, Sersem Ali Dedeja nga Tetova, përndryshe trashëgimtar të Teqes Arabati, muftiu i Tetovës së Mamirës. Aqize Baba Muarrem Makzumi, Adel Veçli Babaj, Baba Selimi, Baba Hamzaj, Baba Abedin, Leskubiku, Sali, Njasi, Delia, e tjere, e tjere. Risi të veçanë në këtë studim paraqet kapitulli 3, u Hasan Kaleshi ofron të dhëna burimore për rolin dhe kontributin e madh të historianëve shqiptar gjatë kohës së perandorisë osmane. Ndër historianë më të shquar ai e veçon Lutfi Pashën, i cili ka jetuar dhe vepruar në kohën e Sultan Sulejmanit, pastaj Koçi Beun, Fazli Ahmet Pash Kipriliun, Mifit Libohovën, Syria Bej Lorën, Mehmet Ali Agaraj, Hasan Sapri Duka Gjinzaden, e tjere tjere. Edhe në kapitullin 4 ofrohen figura të shquara shqiptare të cilët ishin shquar në radhë të parë në komunitetin e në komentimin e Kuranit, traditën islame, të drejtën e shëriatit në fushën e shëndërsisë e tjere. Në mesin e tyre duhet vequar Suleman Fehmi Delvinën, Hoxh Taksimin, Sami Frashin, Mjekun Ibrahim Lutfi Pash e tjere. Në mesin e gramatologëve dhe leksikografëve shqiptar Hasan Kaleshi i veçon, Abedin Pashdino, Preveza, Naim Frashin, Abdulaqim Doganin nga Gostivari, Sami Frashin dhe Riza Taufik nga Divra. Emra dhe figurat të shquara të lindjes kombëtare përfshihen edhe në kapitullin e 5, si Ismail Bey Gjimani, Sami Frashin, Dr. Ibrahim Temo, Dervish Hima tjerë. Ndërkohë në kapitullin e fundit, autori këtë dritë vin memoaret e Dr. Ibrahim Temos, Syria Biblorës, Gjeleldin Pash Blorës dhe Niazi Resnit. Ki fundit, si që tekson Kadeshi, për kundër faktit se në memoaret e veta askund nuk përmend se në shqiptar, por paraqitet si Osmanli, të gjitha burimet osmane atë e marim për shqiptar. Kur jemi të kivëllim për shkak të kohës së kufizuar, do të ndalën vetëm edhe të studimin Kosova në udhëpërshkrimin e Evlia Çelebiut, udhëpërshkruesit më të njohur Osman, i cili ka jetuar dhe vepruar në shekullin 17. Në këtë punim, autori përcjell informatat e Çelebiut për vendet të ndryshme të Kosovës, si Kalaja e Sipërme e Mitrovicës, Kasabaja e Vushtrisë, Kalaja e Prishtinës, Kaçanikut, Kasaba e Gjakovës dhe e Novobërdës. Vëllimi përkatësisht vepra 3 kësaj përmbledhje është botuar në gjuhën bosnjake. Për athënien, përgatitjen dhe përzgjedhjen e punimeve e ka bërë ish bashkëpunëtori i tij në degën e orientalistikës në Prishtinë, Esat Durakovic, i cili tash jeton dhe vepron në Sarajevo. Ja se si ai e përshkruan personalitetin e Hasan Kaleshi. Citoj: "Ai shqiptari i madh nga Kosova, është detyruar të lëshoj vendin e punës në fakultetin filologjik në Beograd, për shkak presionit të madh të Fehim Bajraktarevićit dhe turkologut Slavoljub Gjindjićit. Një lloj sikurse edhe unë, për shkak terrorit të një forme tjetër, isha i detyruar që 15 vjet e gjysmë të kaloja si i huajtojza nga Sarajeva ka Prishtina, ku Hasan Kaleshi mi hapi gjerësisht dyert magjike të shkencës. Përndryshe, Hasani ka specializuar në turkologji në Universitetin e Hamburgut, a i me padurim e ndoqi letërsin gjermane dhe ku shkruar ka shkruar në gjuhën gjermane. Përveç të saj, a i ka shkruar edhe lexuar krahasjus amtare shqipe në arabisht, turqisht, anglisht, frëngjisht, serbisht, maqedonisht. Marë në përgjësi, a i kishte një arsim të jashtëzakonshëm. Hasan Kaleshi ishte shkencëtar i formatit të rrëdhjes në epokën moderne, dhe kështon veçtjerash Esat Durakovic në paratënjen e librit të tretë. Vepra është ndarë në dy pjesë kryesore, një punime shkencore dhe dy përkthime të poezive bashkëkohore arabe dhe turke. Në pjesën e parë janë përfshirë këto punime studimore të profesor Dr. Hasan Kaleshi, Kurani, kyrie vepër e letërsisë arabe. Kjo është edhe një gjuhë shqipe. Letërsia Alma Miade Shqiptare, Historia Moderne Arabe dhe Mahmud Tejmuri, Jakub Kadri Kara Osmanoglu i Huaj, kur kisha e shën virgjereshës se Leviskës u shëndrua në Gjami, ku kri brej prizenin dhe vakëfet e ti, vakëf në meja me vjetër në Jugoslavi, një vakëf në me arabe në kohën nga viti 1491, si që dha në Sipër, në pjesën e dytë të veprës janë dhënë poezit bashkëkohore arabe e turke të përkthyera në gjuhën bosnjake nga profesor Hasan Kaleshi.
pa mos e zgjatur më shumë, dëshoj të theksoj se kjo përmbledhje e punive studimore të profesor dr. Hasan Kaleshi, që sot neve na u ofruar, pasqyron objektivitetin historik të ngjarjeve me rëndësi të madhe për kombin shqiptar në përgjithësi e për pjesën e tij të ngelur padrejtisht jashtë Shqipërisë politike në veçanti. Përveç kësaj, medaljen e dritë të kësaj vepre madhështore. Jam thesë ishi bindur se të bjen poshtë të gjitha ato shpifje të rëllime që kanë gjakulluar deri më sot kundër ti, me qka vepra shkencore profesor dr. Hasan Kaleshi do të zëvendin e merituar në historiografin tonë kombëtare. Për këtë, më meritorët janë ish bashkëpunëtorët e ti, profesor dr. Fethi Mehdiu, profesor dr. Muhammed Mufaku dhe profesor dr. Esad Duratovic, të cilët arritën t'i globullojnë dhe sistemojnë të gjithë punimet e Hasan Kaleshit të votuara në hartën kohor 1929-1976 në revistat shkencore, shqipin ditor dhe periodikun në afsirat e ishin slavist dhe në vendet e ndryshme të botës. Kret në fund e pashtë arsyshme t'i referojnë studiusit të madhë Gjerman Peter Bartel, i cili duke e përshkruar personalitetin e Hasan Kaleshit, shprehet, citoj: Kaleshi mbrojti tezën provokuese se turqit ishtë pëtuan shqiptarët nga slavizmi. Teze Kaleshi ishte formulim rigoros, gjallëte polemik dhe mendimit të pashmangshëm që mbërdëronte në Institutin për Evropën Jugrindore. Për studimin turk, Kaleshi ishte një patriot i madh, më shumë se sa mund të kuptonin të tjere. Për të ndonë citate, ju falim dhe për durimin. Falënderit shumë të nderuar profesor Qelim Brita, nderuar të pranishëm, do një fjalën për mbyllëse të këti aktiviteti për para se të arrim në fund të ti dhe të ndarëm dekoratat, e ka akademiku, ju në nderuar profesor doktor Muhammed Mufaku. Po në kohë,
jam magjistruar e doktoruar në studi, unë për në do një aftësi, atër jam doktoru të në shojë Kosovën të shkojë në Balkanin për punë, atje e kam zhvulluar, se prej kalisht kam mësuar më shumë, edhe ku fjallë të edhe jam përreshit për në do një vëtë në vëtë në arëgjënë, se sa pra e sajnë, se kam mësuar shumë të e magjistruar të për në doktoru. Sepse e dini atër si ishte shkenca, si po familia atë kohë, ishte, që ka të në klotë me ideologjin, për ndaj, ajo ideologji nuk u blenti për një profesor në Jordani, blenti një shkan tjetër. Ajo shkenca, si ta thëmë, e vërtet që e blenti. Unë mësu që vërtet kam suar prej samit, prej disertacionit e ti për Vahufu, që kështjen në kontribut pionerik për atë fushë. Së dëmës për rëndësim e dokumenteve të takufu në histori ekonomikë në sheshërojë. Edhe kështu që kam vazhduar, kam formuar, kam putuar shumë përgjime disa libra, të ndaj nuk ishte rastë që libri i pa e kam kështu në sërkesh, që kam putuar në arabisht në Jordani. Miso që për atë raport të ngushë e kisha, do të shpreja, ashtu se që duhet në kujtimin të një që i kam për ato vjetë. Ta është në këtë sërmëni, për të këndukët, është që jam ati afer projekt të dashur fërë akademik në të një të një, se jemi sin andër, sepse të të ju si inisiator. Edhe unë kemi mënduar që na mund të shkojmë me 2-3 vëllime me shëntje, kurse të një përpushon me cëntuaj që jemi me të kërë të kësimë të të. Nga anë tjetër, mu për këtër, na pa ditur edhe pa pasur një qëmi, kemi hapur në front në Kosovë, me rutinën e këtu një vetër, sepse në Kosovë për të këtë, për shumë asurë. Ashtë që të thëmë një vendim, një vendë në shkruar, që Hasani të e në shkruar, të e në minuar, nështë të përmendit farë, kështu shqenë, në fjallë të e në një këtë iniciativë, që ishte krej spontane, a ndoni sponsorim nga jashtë, apo nga një këtë e në partijë, këmë shkruar në njërës të jeshtë këmë kriterë shkruse, ndërë në këtë që të thëmë në këtë një vendë. Prandaj, tje që të thëmë, dolën, qashën, në vrejtën, në kritika, në dojë. Një po, dhe të ishte një datë e mahalë, sepse unë, pas të asaj ceremonie me 30 mars, ku ekskluzuan vetëm 4 vëllime, kështë në intervist në TV Dukajim, në emisionin dosje historikë. Edhe në fund, me rektorin në Vistër Marve, dhe të ashtë që kanë keni, për javën tjetër, apo për mërëndit ti nëjët. Ka hala, si disë, kam e ndukë. Ja thashtë do të ishte mirë të bërënë një program, një emision, të shkuar Hasan Kalesha. A dhe rektorja me dhukja si më ka, kush është Hasan Kalesha? Rëndaj kemi një gjeneratë në Kosovë, që nuk di kush është Hasan Kalesha. Rëndaj në kuptojë, së të samë këtarë, që të thëmë që e marrë të ndihë për në shkallimin e Hasan Kalesha, kuptoj që nuk do qenë të knaqër të një, që e Hasan Kalesha të një mështerit, në shkollën e vetë, në traditën e vetë, në shpirtën e ti, që të nëzitë për më shumë e këtë vetë. Vëtë me dhëtë këtë këtë në nga shta në ndëroni. Kërë dojnë në këtë të vërimi, në politi, në kënësi, në zëmërësi, rejtë në nga këta e pësis islami në Kosovë, në finë të rlave. Dhe po është më është kënësi në pramë, shkarë në zëmë në këtë në këtë këtë vërimi. Edhe në fundë, është si luftishe e mua, të ka mame që ka duhet. Unë
atë e thash edhe të nëpërte. Këto nuk janë vepra studime komplete të Hasan. Se na këtë e kërëbitit për shkojnë me nëmëta dhe me vetë. Por këto nuk janë studime komplete. Për studime komplete duhen 5 vjetë, duhen një 15.000 euro s'ka. Duhet një generatë tjetër, me të tre, si ne, në këtë që shurë që këmi e generatë. Këmi edhe në Kosovë, edhe në Miqitë. Këndaj, misioni që të thamë, asaj generatë, të vazhdojnë me një projekt për 5 vjetë, për dhe pra komplete të Hasan Keshë. Këndaj, në shpëzoj këtë. Të një fëndroj të gjithë që kanë kontribuar në zitë në tonë, material, shpirtuar, të arrim dhe në këtë moment. Këndaj, në fëndërit, po ashtu në përparimin, ka një në duaj në këtë ceremoni, fëndërit që. Të gjithë ne që kemi kryer me dresim në mbolli fillet e para të gjuhës dhe të gramatikës për të në edukuar në Shqip dhe për të në bërë të jetuar në Shqipen, këto i përpare jush profesor Eles Ismaili. Të ndëruar të pranishtë, jam të drejtë vetës vetëm të paraqes një opsion që kam pas në ndërdijen time që të them dikut. Për në disa vitesh u bo promovimi i dhënit e natë, në Prishtinë, në Tiranë dhe në Shkodër. Mund të thot dikur se tre promovimi janë pak. Unë mund të them që janë edhe pak, po edhe shumë, po që se nuk thuhet ajo që ka duhet të thuhet ma të rastë, anë shkodër. Me grupin e studiuesve nga Tirana e qartë e sintetë. Tashmirë kemi po, edhe botimi i kolonis për zonën e nartë, por që se ju si tri komunitete nuk bëni një kërkesh të drejtoni Ministrisë Arsimit të Shqipërisë, të Kosovës dhe të Macedonisë, aty ku përmendet në studimet shkencore, kildi i dritës e mos përmendet zonën e nartë, është të punë. Besoj se kjo tribune sonqëm, vërtet, ki takimi sonqëm, më jetë të drejt të theme dhe diçka tjetër. Përse jemi në këtu? Për të përjetësuar veprën e Hasan Kaleshit. U bo shumë vite që më shëndarë nga ne. Unë e ndër nuk di ndo një institucion që banë emrin e Hasan Kaleshit. Dikur të thonte, po do ishte mirë të ketë një institucion. Jo, më them do të kishte, do të ishte shumë më mirë të kishte disa institucionet të dëmbanin emrin e Hasan Kaleshit, po të kishtë ndohë kjo, ju garantoj se kjo sa do të ishe shumë me vokër për t'i pranuar misafirët dhe të gjithë ata që janë dëshamirë të pjallës se shkruan artistike dhe shkencore. Ju falim dhe. Ndere shumë, profesor Eles. Ndëruar të pranishëm, për para se ne të ndajmë dekoratat për gjithë ato që kontribuan në votimin, përgatitjen, shtypin e kolonës për 8 librave të Hasan Kaleshit, të cilin me shumë përkujdes dhe saksi e kemi përgatitur bashkë me kryetarin e komunës që në falenderojë publikisht këtu, kemi një çmim që unë ftoj Reisul Uleman të ndaj, është çmimi i mbyftimëve të librës, i cili i ndahet akademik Muhammed Mufakut. Bashkia fetare islame, tje në mbranje ka patur manifestimin për hirë të vitit të rejgjëri, ku dekoruan disa personalitete, pasi që kishin fatin dhe nderin të kemi në vizit akademikun, profesor Muhammed Mufaku, kishin dëshirë që rajt jetë atjeti ndahat kjo dekorat.
për arsye se mendojmë se e meriton, sepse ka kontribuar shumë në veprimtarinë e shkencës, dijes, letërsisë, në veçanti në sferën e zbulimeve të shkrimeve në Islam, kontributin e Islamit në çështje kulturore, shqiptare, kështu me radhë. Vendosim që profesor Mohamed Mufakun ta fusim në radhën e personaliteteve në historinë e Bashkisë Fetare Islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut, që institucioni tonë të jep inspirim që përveç obligimeve që ka të bëjë në shpjegimin e Islamit në kohë dhe vend, të përqendrohet edhe më fuqishëm edhe në ngritjen e vlerave kombëtare shqiptare në përgjithësi. I falenderoj shumë që kishte mbetur i mahnitur dhe i nderuari Naim Efendi Tërnava me librin që ka bënë profesor Mohamed Mufaku mbi personalitetet e kombit ton, kontributin e tyre në nivel ndërkombëtar në sferat të ndryshme të shkencës dhe dijes. Andaj, i falenderojmë shumë që profesor Mufaku pranoi që ta ketë dekoratën tonë të gjigantit të madh të kombit tonë, Vebi Dibra. Se dekoratat e para dhe të shpëndani për Krishtju. Dekorata e parë, e cila ndahet me rastin e përurimit të librave, shkon për nikoqirin e këti aktiviteti, myftiun tonë Qamil Efendi Dushit. Tjera ftoj që t'i ndaj kryetari i Bashkisë Islame në Kosovë, Magjistër Naim Efendi Tërnava. Dekorata e parë që ndan kryemiftiu për hir të përurimit të këtyre librave të akademik Hasan Kaleshit, shkon për akademikun njerësh edhe autorin e njërit nga librave, profesor doktor Esat Durakovic. Doktor Irfan Morina. Falënderit kryetar, dhe dy dekoratat e fundit që do të ndahen këtu, ftoj kryetarin e komunës së Kërçovës në bashkëqyrë i këtij eventi që do të ndahet. Dekorata e parë shkon për doktor Sadik Mehmeti. Dhe dekorata tjetër shkon për njërin nga autorët e librave, doktor Nuridin Ahmeti. Personalitetet që ne nuk i kemi gjithashtu në mesin tonë,
Më thonë njëra dekoratë shkon për zotri Zenim Balazhin për përgjigjen teknike të librave që ne i kemi përpara. Dekorata e dytë do të shkojë për profesor Kujtim Lepaja, drejtori i shtëpisë botuese Dia në Prishtinë, dhe dekorata e tretë do të shkojë për botuesin në gjuhën arabe në Aman për doktor Basim Ezobi. Të nderuar të pranishëm dhe ju që na përcillni dhe na përcollët nëpërmjet mediumeve, kjo është shumë pak që ne mund të bëjmë për figurën e Hasan Kaleshit, dhe zoti që gjenerata të tjera të vazhdojnë rrugtimin shkencor për zbardhur arritjet e akademikut të parë në gjithë Jugosllavinë. Zoti ju shpërblet për prezencën dhe mundin tuaj. Ne u takofshim gjithmonë në vepra të mira dhe të dobishme, përpara se të ngjitemi në skenë dhe të bëjmë një foto të përbashkët. Unë ju ftoj në emër të kryetarit të komunës, nga që ju që jeni nga jashtë Kërçova, ne kërçovarët shquhemi për zemërgjërsinë dhe mikpritjen e ngrohtë që u bën të tjerëve. Ju ftoj në emër të kryetarit të komunës, që të gjithë kështu siç jemi, ai ka përgatitur një drekë të përbashkët te hotel restoran Arabella, që do të shkojmë të gjithë dhe me shkollë kom është më mirë që shihni sa ka ndryshuar qyteti nga 2013 e kënaqur.